Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt në këto momente. Do të flasim për studentët dhe gjithë ato çfarë diskutohet në fakt për arsimin e lartë, për ligjin për arsimin e lartë, paketa e ofruar nga qeveria, ndërkohë që në anën tjetër janë kërkesat e studentëve, janë kërkesat e pedagogëve, ultimatumi lënë nga këta të fundit në datën 1 shkurt ka shumë për të folur. Sot pritet të nisë në fakt nga momenti në moment edhe Komisioni i Medias, Komisioni Parlamentar i Medias dhe Edukimit, ku pritet sot interpelancë me Ministrin e Arsimit, por nga ana tjetër pritet diskutohen dhe 2 amendamentet e propozuara nga Lëvizja Socialiste për Integrim për sa i përket ligjit për arsimin e lartë. Ka shumë për të folur, me mua në studio është Rigels Xhemollari, aktivist nga Qendresa Qytetare. Përshëndetje, mirë se vini. Faleminderit Armela. Rigels, si kundur thash, ka shumë pika në fakt për të diskutuar, po do doja që ta fokusoja pikërisht këtu bisedën. Ligji për arsimin e lartë, kërkesat për shfuqizimin e ligjit për arsimin e lartë versus paketa e ofruar nga qeveria shqiptare. A mund të ketë në këtë pikë shfuqizim të ligjit për arsimin e lartë? A ka sens të ketë përsa ko nuk ka ende një ligj tjetër formuluar? Sigurisht. Së pari faleminderit për ftesën dhe faleminderit që gjatë gjithë kohës protestës ju keni qenë live dhe keni qenë pranë studentëve. Kjo është një merit e medias. Sa i përket ligjit të arsimit lartë, ne duhet të theksojmë, duhet ta marrim domethënë kontekstin e protestës. Në momentin që protesta kishte 8 kërkesa konkrete të studentëve, siç ishin kushtet e konvikteve, përgjithësimi i tarifës, të cilat përktheshin politika konkrete, kishte masivitet dhe kishte solidaritet nga të gjithë studentët dhe ishte masive në rrugë. Në ditën e 20 të saj, kur pasi u kthye nga pushimet dimrore dhe qeveria nxori paktin për universitetin, protesta u rikthye me kërkesën për rrëzimin e ligjit e involvuar kjo edhe nga pedagogët, pra nga mbledhjet e pedagogëve, të cilët në mendimin tim, një rrezik nga pakti për universitetin dhe këtë e shprehen tek asamblet e tyre në Universitetin e Tiranës, ku janë kundër 3 VKM-ve. Pra, 3 VKM, cilat lidhen me transparencën e IAL-ve, që është gjë më e rëndësishme dhe që ne me punën tonë e kemi evidentuar gjatë 2 viteve, ku parat studentëve janë shpërdoruar, janë lidhur kontrata absurde, janë siguruar ndërtesa nga 300 apo 400 milion. Vettingun e pedagogëve, pra që të gjithë doktoraturat, të gjithë artikujt të kalojnë në sit, por jo vetëm kaq. Unë do isha që studentët të rinin në kokë kësaj VKM-je që të kalonte edhe në filtr financiar. Pra, përveç filtrit akademik, të kalon edhe në filtr financiar. Ne kemi, po të shohim deklaratat e pasurive të rektorëve, kemi rektor me 12 apo 13 apartamente me rrog pedagogu. Pra, kemi problematika të tilla. Dhe VKM-n e performancës. Pra, edhe këtu ne kemi ndërhyrë me një studim tonin për korrupsionin në arsim, ku perceptimi doli nga 70 deri në 77% në 5 universitete. E përcjell madje në Fax News më herët përpara se të nisnin protestat. Ka qenë një 2 ditë para protestës dhe ka shërbyer edhe kjo si një indicie për nisjen e protestës. Dhe kjo VKM parashikon që studentët vetë të vlerësojnë pedagogët. Por dhe kjo do studentët që kanë mbi kokë thash mbi VKM-n, sepse varet çfarë metodologjie do hartohet, varet çfarë pyetësori do bëhet. Do pyeten studentët a është sjellje etike e profesorit në mënyrë të përgjithshme apo do pyeten ka kërkuar para për notën apo jo. Është sjellë në mënyrë të ishme apo jo. Pra dhe këtu duhet pjesëmarrja e studentëve dhe ajo që ne si Qendresë kemi vendosur është që të fuqizojmë studentët nga ana ligjore, të edukojmë studentët nga ana ligjore që të kenë mundësi që e para ta monitorojnë paktin, VKM-t, gjithë politikat që janë ndërmarrë, dhe e dyta ti qëndrojnë mbi kokë për të maksimizuar përfitimin e tyre, se gjithë protesta ishte për të përfituar studentët. Nuk ishte për të rrëzuar ligjin apo për të sjellë një ligj të ri, sepse ka qenë për përfituar i gjithë sistemi e arsimit lartë. Sigurisht, cilësia e arsimit lartë dhe cilësia përmirësohet duke pasur transparencë, llogaridhënie dhe duke pasur pedagogë të cilët janë, domethënë, në nivelin e mësimdhënies. Tarifa më të ulta, përballueshme për familjet shqiptare. Kërkesat ekonomike janë kërkesa ekonomike që s'kan të bëjnë me cilësinë e arsimit lartë. Dakor. Kanë të bëjnë me kushtet ekonomiko-sociale të cilat është Shqipëria dhe shumë e drejtë. Ka qenë një nga kryesorët fakt protestës, ndaj e përmenda. Pika e parë. Teksa ndalemi dhe bëjmë bilancin dhe themi që për çfarë shërben kjo protesta, ajo që ju po thoshit, i shërben studentëve, por edhe përgjithësisht. Ne duhet jemi të përgjithshëm kur flasim për protestën, pse Armela? Se edhe partitë janë shprehur për protestën, edhe analistë të ndryshëm janë shprehur për protestën dhe nuk duhet ta kanalizojmë protestën si
diçka që nuk fitohet asgjë, si një mjet apo instrument. Unë mendoj që studentët themeluan institucionin e protestës, e cila duhet të ri gjatë në shoqërinë shqiptare, si institucion i ri, që të jap mesazhin shoqërisë shqiptare që nëpërmjet protestës fitohet. Kushto se studentët nuk fituan, edhe me dëshirën e mirë që të maksimizoj përfitimet e tyre qoftë për tarifat apo për ligjin e të tjerë, rrezikon të çojë këtë mesazh të gabuar te qytetarët shqiptarë, që nëpërmjet protestës nuk fitohet dhe të shkojmë prapë te shoqëria apatike. Sot ne nuk jemi të sigurt, është e vërtetë që nuk jemi të sigurt të themi se sa fitoi studenti nga protesta. Sepse është çështje perceptimi. Është çështje perceptimi, por mund të themi që ka fituar më shumë se çdo protestë tjetër nga vitet 90 në Shqipëri. Pse? Deri tani, çfarë mund të themi që ka arritur kjo protestë në këtë aspekt që ne po analizojmë, se ne po analizojmë aspektin ligjor, për aspektin që ka të bëjë me ligjin e arsimit të lartë konkretisht. Çfarë ka arritur deri më tani kjo protestë? Çfarë ka ndryshuar kjo protestë? Atëherë, së pari solli në vëmendje çështjen e arsimit të lartë. Arsimi i lartë nuk ekzistonte në vëmendjen e vendimarrësve, politikës, qeverisë apo opozitës. Ne prej 2 vitesh kemi ngritur shqetësimet e arsimit të lartë, por nuk kemi gjetur këtë vëmendje që pati protesta. Pra protesta solli në vëmendje. Ngriti disa shqetësime kryesore të studentëve, siç ishte kushtet në konvikte, ishin kushte mizerabël, studentët jetonin në dyshek 20 vjeçar, jetonin në kushte të këqija higjienike. Kemi tarifa shumë të larta, më thënë kishim tarifa shumë të larta dhe i kemi akoma, sidomos ato të masterit, dhe po t'i referojmë raportit të kontrollit të lartë shtetit, së fundmit, ku ne kemi qenë edhe indicje, raporti jonë ka shërbyer edhe si indicje që ata të nisnin raportin për cilësinë e tarifimit të shërbimeve studentore, mund të themi që ka një problem, pse tarifa e masterit është 10 fish më e lartë se e bachelorit, ndërkohë që merret i njëjti shërbim nga 2 palët e studentëve, pra i njëjti pedagog, në njëjtë sallë, në njëjtë shërbime, në njëjtë laborator. Dhe këtu mund të vazhdohet dhe mund të kërkohet nga studentët që të maksimizohet ky përfitim. Po nuk mund të themi që s'përfituan, se sot në xhepat e studentëve kam shumë para, sepse u përgjysmua tarifa e bachelorit për momentin paktën, deri në momentin që mbetet në fuqi vendimi i Këshillit të Ministrave. Tani po themi që mbetet në fuqi. Okej, më thënë zgjidhja do të jetë afatgjatë. Tani instrumentat të tilla. Vendimi i Këshillit të Ministrave është një akt nën ligjor i zbatimit të ligjit, dhe që të shfuqizohet një vendim i Këshillit të Ministrave duhet të çohet në gjykatën administrative ose të mblidhet prapë qeveria dhe të vendosë që mos qohet para studentëve. Por pikërisht duhet të vazhdoj presioni. Nuk po ngacmohem kot te kjo pikë. Jo, ti ngacmohesh në aspektin e ligjit të arsimit të lartë, në aspektin afatgjat pra. Në këtë kuadër. Në aspektin afatgjat, unë mendoj që duhet të ketë një proces të madh konsultimi dhe reflektimi mbi 2 çështje kryesore mbi arsimin e lartë, mbi përfaqësimin e studentëve, se e gjithë protesta ishte për shkak të mungesës së përfaqësimit të tyre në çdo organ, në çdo institucion, edhe në nivel politik, dhe pjesës së buxhetimit dhe financimit të universitetit. Në këto 2 pjesë mund të rishikohet ligji, ndërsa sa i përket pjesës së pedagogëve, vettingut, performancës dhe transparencës, janë gjëra që mund të rregullojnë dhe pa amenduar ligjin. Dhe kanë pasur mundësi të rregulloheshin. Për shembull, po marr vettingun e pedagogëve apo rishikimin e doktoraturave. Ligji ja ka dhënë kompetencë universitetit për ta parë. Ka këshillin e etikës që nuk e ka penguar askush që ta kishte bërë të 3 vite. Po them transparencën. Ligji për drejtën e informimit e detyron rektorin dhe administratorin që të publikojnë të dhënat mbi tenderat, mbi prokurimet, mbi gjithë kontratat që lidhin këta me të tretën, mbi shërbimet, dhe ne kemi evidentuar vetë situatën ku universitetet kanë qenë më kollaj gjejnë në bunker një kontratë se sa në universitet. Dakor. Si vite pedagogëve, kush i ka penguar universitetet të publikojnë si vite pedagogëve? Pra, nuk mund t'ja hedhim gjithçka fajin ligjit. Nga ana tjetër, ministrja e ka keq zbatuar ligjin në mënyrë perfekte. Ka, domethënë 3 vjet nga 2015 deri në 2018 ka bërë tender për aktet në ligjore dhe nuk i ka nxjerr. Çka ka sjell kjo? Çfarë është kjo? Dalemi te kjo pikë. Se shumë njerëz flasin aktet në ligjore dhe publiku domethënë ndoshta nuk është shumë i qartë. Por kjo ka sjell këtë, që studentët, cilët kanë dashur të vazhdojnë doktoraturën, i kanë penguar aktet në ligjore, dhe ne kemi funksionuar nga 2013 me një sistem universitar me 2 nivele. Nuk kemi pasur nivel të tretë, pra nuk kemi pasur mundësi të bëjmë kërkim shkencor.
ka shumë të penalizuar, janë brezat nga 2013 deri në 2017, ose kanë zgjedhur të bëjnë doktoraturën jashtë, ose kanë ngelur pa studim. Kjo është një formë e bllokimit të kërkimit shkencor. Karta e studentit nuk është as faji i ligjit, por është faji i Ministrisë të Arsimit dhe vetëm i Ministrisë të Arsimit. Kanë qenë dy akte në ligjore që duhet dilnin, udhëzimi i ministrit që të përcaktonte se si duhet që të merrnin shërbimin studentët dhe vendimi i Këshillit të Ministrave që të japte rrugën marrëveshjeve. Për shembull, Ministria bënte marrëveshje me teatrin, me bashkinë, me institucionet private dhe publike që t'i reduktonin çmimet në produkte dhe në shërbime studentëve. Se në këtë debat pastaj është përfshirë dhe Bashkia e Tiranës, se ka pasur premtim edhe nga kryebashkiaku i Tiranës. Sigurisht, por nëse flasim për ligj, Bashkia e Tiranës thjesht ka bërë një premtim, kurse si kompetencë ligjore dhe atë që thoni dhe ju që çfarë siguri kemi nga një VKM apo akt në ligjor, po them që kemi siguri nga ligji i arsimit të lartë që është në 100, ku i obligon Ministrisë të Arsimit të nxjerrë aktet e kartës ligjore dhe ta zbatojë. Bashkia nga ana tjetër e ka përdorur për shoh. Kjo është e sigurt dhe marrim abonenin e studentit. Sot kemi në Tiranë 100.000 apo 120.000 studentë, privat dhe publik. Më thoni ju sa nga këta student marrin abonen studenti. 2.000 deri në 3.000 studentë dhe vriten në radhë për të marrë abonen. Të tjerë pagojnë 16.000 lekë vjetra si çdo qytetar i Tiranës. Pse nuk e nis bashkia nga abonen e studentit? Ta nis që këtu dhe ja u bë karta e saj e studentit. Pra, ka, domethënë, protesta nxori edhe pandershmërinë e institucioneve publike ndaj studentëve. Sot të gjithë u bën solidar, sot të gjithë u bën të ndjeshëm, sot të gjithë shpalosën politikat e tyre dhe partitë shpalosën politikat e tyre, por ajo që mbeti ishte protesta e studentëve dhe fitoret që ajo arriti. A mund të bëhet më shumë, jemi në një pikë shumë të rëndësishme, kur diskutohet nga njëra anë kërkohet shfuqizimi i ligjit, artikulohet nga studentët, po them nga një pjesë e studentëve, nuk po them nga gjithë. Sepse edhe vetë ata kanë zgjedhur që të mos jenë gjithë përfshirës në mendime, ka pasur mendime të ndryshme, ka qenë një nga pikat karakteristike, në fakt kjo, një nga elementet karakteristikë të kësaj proteste. Kërkohet nga pedagogët, kërkohet nga një pjesë e opozitës, duhet thënë, nga ana tjetër Lëvizja Socialiste për Integrim ka paraqitur 2 amendamente, nga ana tjetër qeveria ka ofruar paketën e arsimit lartë, ajo që ne po diskutojmë. Në këtë pikë ku jemi, cila është zgjidhja më e përshtatshme si në aspektin ligjor, por edhe në aspektin e dhënies së një zgjidhje për atë gjithë kësaj, zgjidhje praktike, po. Faleminderit për gjithë këtë situatë. Atëherë, po bëj një hyrje të asaj që edhe ju e përmendët. Kjo kohë ka qenë një e karakterizuar nga ngarkesa emocionale e mospërfaqësimit nga partitë politike këto 25 vite të studentëve, dhe nga mentaliteti totalitar që kush nuk është me ne është kundër nesh, kush mendon ndryshe nga ne është kundër nesh, dhe për shembull kjo është reflektuar tek studentët. Kush hyn në mësim është tradhtar, kush riktu është hero, kush është pro ligjit është me qeverinë. Pra, mendimi ndryshe ka qenë pak i paragjykuar sa i përket këtij procesi. Do shfrytëzojmë këtë kohë për të ndalur dhe tek amendamentet që u propozuan nga Lëvizja Socialiste për Integrim. A janë një zgjidhje ato? Një zgjidhje që nuk kërkon shfuqizimin e ligjit? Armela, shohim që politika i ka ndërprer komunikimin e saj me studentët dhe po flasin me njëri tjetrin. Kjo domethënë tregon edhe mungesën e përfaqësimit së protestës studentore nga politika. Tani po të shohim amendamentet konkrete. Amendamenti i LSI-s për buxhetin propozon që buxheti për arsimin e lartë shkojë nga 0.46% të GDP-s në 1% të GDP-s, që të përgjysmohen të gjitha tarifat dhe të vijë në dispozicion një fond për kartën e studentit dhe të investohen 5 miliard lekë për konviktet e studentëve. Sa i përket pikës së dytë, mendoj që është ezauruar nga granti KFV-s dhe nga kredia që shteti ka marrë, por dhe nga 300 milion që u shkëput me një akti normativ nga buxheti i shtetit i vitit 2019. Ndërsa sa i përket pikës së parë, është një kërkesë e drejtë, por ka ardhur në një moment një ditë pas kërkesave studentëve dhe mendoj që ka nevojë për konsultim të gjerë, ka nevojë për komunikim me komunitetin, ka nevojë dhe për amendim profesional të ligjit. Që do të thotë, nuk është çështja vetëm të kaloj buxheti tek arsimi i lartë, por si do kanalizohet
tek universitetet. Pse nuk është zgjidhje? Dhe në aspektin ligjor. Shteti e financon universitetin vetëm nëpërmjet dy lloje të granteve, programin e mësimdhënies dhe kërkimin shkencor. Nuk kemi grant tjetër. Edhe granti që është akorduar për tarifat është një grant për reduktimin e tarifës, është grant që nuk bazohet në ligj, është i paligjshëm. Që do të thotë ka nevojë që ligji ta amendohet. Pra granti nga qeveria, zgjidhja nga qeveria, të arsimit të lartë nga shteti. Pra të ndryshoj kjo pikë në ligjin e arsimit të lartë. Ndërsa amendamenti i dytë ka të bëjë me përfaqësimin e studentëve në vendimarrje. Është një pikë e drejtë e kërkuar nga studentët, por ka nevojë edhe kjo për diskutim. Sa duhet ta kenë studentët hapin e tyre në përfaqësimin brenda auditorëve. Qeveria në paktin për universitetin solli një argument që nuk ka modele të vendeve të tjera dhe mirë po vetë ne jemi modeli që kemi pasur 20%. Pra ligji 2007-s të arsimit të lartë ka pasur 20% peshën e votës studentëve në vendimarrje, që do të thotë me 10% që në zgjedhjet e 2016-s nuk u zgjodh asnjë dekan dhe asnjë rektor nga votat e studentëve. Pra votat e studentëve nuk vendosen për asnjë dekan dhe asnjë rektor, që do të thotë forca e studentëve ka qenë zero për sa i përket frikës që dekanët dhe rektorët mund të kenë ndaj tyre, po dhe programit që ata mund të prezantojnë ndaj studentëve. To nuk janë zgjidhje, po thoni. Shfuqizimi. To janë zgjidhje sot për nesër dhe janë ndërgjegjësimi politikës dhe garë midis partive politike për të adresuar protestat e studentëve, po nuk janë një zgjidhje e cila mund të kënaqë studentët dhe pedagogët. 3 VKM-t e kërkuara për të shfuqizuar nga pedagogët. Çfarë nuk shkon me ta? 3 VKM-t që pedagogët kërkojnë të shfuqizohen janë 3 kërkesat studentëve që nëse shfuqizohen nuk plotësohen. Pra, nëse shfuqizohen 3 VKM-t, 3 kërkesat e studentëve rrëzohen. Është transparenca e universiteteve publike, që është ka qenë kërkesa e studentëve që po u vidhen parat, vetingu akademik dhe financiar nëse studentët e kërkojnë i pedagogëve dhe stafeve akademike dhe vlerësimi i performancës të stafeve akademike nga studentët, pra nga një sondazh kombëtar i studentëve. Këto 3 pika pedagogët i kundërshtojnë si cënim të autonomisë së universiteteve, mirë po studentët i kanë kërkuar dhe janë drejtuar kryeministrit drejt për drejt, pasi këto 3 pika mund të ishin realizuar dhe nga universitetet gjatë kësaj kohe, nuk janë realizuar. Studentët ju drejtuan qeverisë, qeveria mori masa në situatë emergjente dhe tani studentët duhet vazhdojnë që të kërkojnë akoma më shumë për t'i maksimizuar këto pika. Pra, gërçi është më i madh tashmë që edhe pedagogët bëjnë kërkesat e tyre edhe pse solidarizohen me studentët, sepse bien ndesh. Unë do t'i kuptoja kërkesat e pedagogëve nëse do kishim një ligj alternativ apo do kishim propozime konkrete. Sa më shumë absurdizohen kërkesat e pedagogëve dhe kërkesat e protestës, pra sa më shumë absurde, kur themi që të rrëzohet ligji s'kemi thënë asgjë. Kur themi që duam një ligj të ri, prapë s'kemi thënë asgjë. Kur themi që në këto 3 pika ligji duhet bëhet kështu, duhet ndryshoj financimi, përfaqësimi, cilësia e arsimit në këto 3 pika, atëherë kemi thënë shumë. Këto nuk i kam dëgjuar nga pedagogët. Unë kam dëgjuar vetëm fjalën rrëzim. Dhe në momentin që dëgjoj vetëm fjalën rrëzim, atëherë unë kam frikë për fitoren e protestës studentëve për këto 3 pika. Po cila është zgjidhja? Shfuqizimi i ligjit, a mund të bëhet? Ju lutem regjia dhe pamje nga Komisioni i Medias ndërkohë se shërbimet ta kemi. Nëse do kemi një ligj të ri për arsimin e lartë, duhet visi pasojë një procesit gjerë konsultimi me të gjithë aktorët, me studentët, me pedagogët dhe me grupet e interesit, dhe minimalisht duhet të zgjasë një vit, të shkojë në çdo universitet, të shkojë në çdo auditor dhe të ketë domethënë konsensus nga të gjitha palët. Cila është zgjidhja? Mes zgjidhja më logjike, po dhe më e realizueshme mes gjithë kësaj situate, mes këtyre alternativave. Ne mendojmë që ligji i arsimit të lartë nuk është se ka qenë një ligj shumë i keq, por ka qenë një ligj i keq zbatuar. Është pak a shumë i njëjti argument që ka dhënë qeveria në fakt. Ky është konstatimi i KLSH-s. Pra ky është konstatimi që KLSH-ja me gjetjet e tij ka gjetur nga në vitin 2016 dhe në vitin 2018, qeveria nëse pranon që ligji është zbatuar keq, duhet të kishte marrë masa. Pra duhet që sot ministrat ishte para drejtësisë, anëtarët e bordeve të administrimit ishin para drejtësisë, ishin ndëshkuar dhe prokuroria ishte nisur hetim për çdo njeri që ka shkelur ligjin dhe ka shpërdoruar paratë e studentëve. Ka të dhëna. Opozita. Ka të dhëna që edhe gjatë kohës së protestës janë shpërdoruar paratë e studentëve. Kjo është shumë e rëndësishme. Ndalemi pa këtu? Çfarë do thotë kjo? Qendresa qytetare nuk e ndali monitorimin e saj, pavarësisht se në letër u dukën bukur premtimet e qeverisë, në letër u dukën bukur plotësimi i kërkesave të studentëve, po Qendresa qytetare vazhdoi monitorimin e gjatë kohës së protestës dhe shumë shpejt do dali me të dhëna paraprake se si është abuzuar me fondet nga universitetet edhe gjatë kohës
kur studentët protestonin në rrugë. Ka shpërdorime në sigurimin e godinave sërish dhe në pagesat për luksin e zyrave të pedagogëve. Ka të dhëna konkrete të cilat do të shkojnë edhe në organe ligjvatuese? Ne kemi kërkuar prokurorisë përgjithshme që të zhvillojmë një takim dhe të depozitojmë të gjitha provat që ne kemi dhe që një ngarkojnë me përgjegjësi antarët e bordeve të administrimit dhe pedagogët cilët emrit cilët dolin në bulevard gjatë kohës protestës. Ne kemi të saktë dhe ne në bashkëpunim me studentët kemi përgatitur listën me emrat që dolën në bulevard, cilat do t'ja përçojmë prokurorisë përgjithshme, jo për të bërë gjuetisht trigash, po për të nisur një mbikëqyrje dhe hetim për secilin pedagog, për të zhvilluar pyetje me studentët, pra vetë oficerët e policisë gjyqësore duhet të shkojnë dhe të flasin me studentët, çfarë ka ndodhur. A janë dhunuar seksualisht, a janë kërkuar para për notën, a janë shitur librat me detyrim, kush janë titujt e librave që janë shitur me detyrim këto vite. Pra, nëse nuk kemi ndëshkim, nuk kemi një standard të ri. Edhe ministri iku me flet lavdërimi, pasi shkeli ligjin gjithë këto vite, iku me flet lavdërimi. Sot, gjëja më e mirë që mund të bënte opozita për te këtyre amendamenteve, është që të ngrejë një komision hetimor për se si ka punuar Ministria e Arsimit nga 2013 deri më sot. Sa herë është kelur ligji, sa herë është favorizuar privati. Pra, kemi edhe problemin e doktoraturave që është favorizuar një universitet privat. Sa herë është bërë tender për aktet ligjore, pse nuk ka ndalë 9 muaj nga hyrja në fuqi e ligjit aktet ligjore? Pra, pse nuk i ka audituar asnjëherë ministria, ka pasur detyrim ligjor? Çdo 3 vjet Ministria e Arsimit monitoron universitetet nga ana financiare. Pse si ka monitoruar? Dhe kur i ka monitoruar, a ka çuar njëri për ndjekje penale, a ka gjetur të dhëna dhe a i ka bërë transparente për publikun? Se këto janë shumë të rëndësishme të thuhen mes gjithse situate të krijuar, pra ka vazhdimisht akuza, po ja ku janë pikat që mund ndalen dhe ju po thoni që ka dhëna. Unë mendoj që sistemi përmirësohet duke pasur ndëshkueshmëri. Pra nëse kemi ndëshkueshmëri, rektori i ri që do vi, dekani i ri, ministri i ri, apo kushdo drejtues i ri që do vi, do ketë frikën se një ditë ndëshkohet nëse shpërdoron paratë e studentëve, po nëse nuk i ndodh asgjë dhe thjesht shkarkohet, atëherë gjithë do abuzojnë në paratë. Pyetja që vjen në këtë moment Armela, ne jemi në një moment ku edhe Transparency International na nxjerr në të fundit në Europë dhe rajon për korrupsionin, edhe raporti Bashkimit Evropian ka vënë kriter kryesor luftën ndaj korrupsionit. Dhe lufta ndaj korrupsionit nis nga ndëshkimi dhe nga hetimi. Dakor. Për ta përmbyllur, se sigurisht do duhet kemi edhe një tjetër bisedë, veçanërisht tek shifrat, e theksoj edhe një tjetër, tek dhënat alarmante që sapo përcolle, duhet thënë që edhe për gjatë kohës kur flitej për abuzime me fondet në universitete, gjatë protestës, pra ka pasur sërish abuzime me fondet, do duhet që të ndalemi në një tjetër hapësirë lidhur me këtë çështje, po cila është zgjidhja në aspektin praktik, por edhe në aspektin ligjor në këtë moment që flasim. Ju po thoni qëndron ligji i arsimit lart. Po. Por duhet të qëndrojnë dhe studentët mbikëqyrës të ligjit gjatë gjithë kohës. Dhe të VKM-ve. E thjeshtëson kjo shumë kur e dëgjon në fakt. Jo, nuk e thjeshtëson. Po marrim rastin që përmendëm, transparenca. A do krijohet portali në shkurt? Siç është në paktin për universitetin. Ka dhe portale të tjera që nuk kanë histori suksesi ndërkohë. Nëse nuk është histori suksesi, atëherë studentët do ngrihen dhe do e kërkojnë. Por që kjo është rruga. Nuk din të një rrugë më të mirë, ose pse universitetet nuk e kanë bërë deri tani. Pra, studentët protestuan, ndaj qeverisë. Dhe zgjidhjen e morën nga qeveria. Tani kjo zgjidhje mbetet për të diskutuar, është e mirë apo është e keqe? Është një zgjidhje që je produkt apo është një zgjidhje që u bën vetëm sa për të shfryrë protestën dhe për të qenë një premtim elektoral siç kanë qenë të tjerat. Dhe ne nuk mund ta paragjykojmë në një moment dhe duhet të presim sepse është një proces që vazhdon. Pra, ne kemi grumbulluar të dhënat për abuzimet që janë bërë këtë periudhë. Do shohim te portali do dalin këto dhëna apo është. Pra duhet të jetë një proces monitorimi dhe përgjegjësie që tashmë i takon studentëve. Ne kemi ngritur një grup monitorimi me 30 studentë, cilët janë të shpërndarë në gjitha universitetet dhe do bëjnë këtë gjë. Do monitorojnë se si do zbatohen aktet dhe do bëjnë fact checking të shpenzimeve. Në këtë situatë ku jemi, a ka kuptim bojkoti? Nuk mund të shprehem për këtë, por mund të them që nga momenti që protesta humbi masivitetin në rrugë, nuk ka fituar asgjë. Pra, nga momenti që deri në 26 dhjetor që doli pakti për universitetin në përgjysmëran tarifa, do shkarkua ministria në 28, pati domethënë efektet e saj, kur kishte masivitetin e saj në rrugë, po në momentin që
kaluam në bojkot dhe në momentin që doli kërkesa abstrakte për rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë, unë them që protesta s'ka fituar asgjë. Nga ky moment e tuti, nga momenti i fillimit deri protesta që ditën e parë kur doli me diçka konkrete fitoi, urrëzua VKM-ja për tarifin e riprovimit, se duhet të bëjmë një analizë të protestës. Ditën e parë e fitoi direkt gjën konkrete. Ditën e dytë të tretën nxorën 8 kërkesat. Në 8 kërkesat e thyen kryeministrin, u tërhoq kryeministri dhe mori masa politike administrative për t'i adresuar ato. Nuk po them që u realizua 100%. Pra nuk mund të themi sot se sa u fitua nga protesta, por mund të themi që u fitua dhe është fituar shumë. Rëndësishme është që të shihet dhe se çfarë zgjidhje do të marrë. Rëndësishme është që studentët të rinë që kanë mbi kokë sistemit arsimor. Ne nuk pam studentë që artikulojnë politikisht, shumë donin që kishim një lëvizje studentore e tjerë, por ama kemi studentë përgjithshëm. E qartë. Mirë, unë të falenderoj, kërkoj ndjes për kohën e kufizuar që kemi, po është një mëngjes i ngjeshur. Faleminderit për gjitha informacionet që përcollet mbi bazën e studimeve që u bëni vazhdimisht si Qendresë. Ne do të shkojmë tani në publicitet, do të rikthehemi vetëm pas pak dhe do të vijojmë të ndjekim Komisionin Parlamentar të Medias, ka dhe zhvillime të tjera të fundit.